I kap mesazhin në telefon, Antonela largohet nga takimi me Atdheun. Sot do të transmetuar takimi Atdheut me Antonelan. Në fillim çdo gjë dukej se shkon shumë mirë, deri në momentin që erdhi një mesazh në telefonin e Atdheut. Antonela tha se shkruhej, më mungon, dhe ishte me zemra. Teksa e pyeti Atdheu, i tha se ishte një njeri shumë i rëndësishëm për të, kaq ka mjaftuar që Antonela të largohet nga takimi. Ndërkohë që kanë bërë ballafaqimin në studio dhe kanë treguar se ajo është mami, edhe pse Antonela sërish ka dyshimet e saj për këtë situatë.